Odat ekonomike nga sektori i turizmit tregojnë se ky sektor shënon humbje prej 20 deri në 80%. Sipas odave tregtare, anulimet e vizitave të huaja nga të gjitha vendet përveç nga Turqia janë mbi 70%, ndërsa 90% janë anulimet e turistëve të vendit, të cilët kanë planifikuar të shkojnë jashtë shtetit periudhën e ardhshme. Statistika zyrtare për numrin e turistëve si dhe dëmeve të shkaktuara pritet ditëve në vijim. Për një herë përballemi me tekstualisht rezultate zero interesim. Të gjitha turet janë anuluar, tekstualisht të gjitha, deri në fund të maj. Por me siguri edhe qershori janë kritikisht të humbura. Gjysma e sezonës që për ne si incoming është e humbur. Përveç tregut të Turqisë, gjithë tregu tjetër ka anulim dhe kjo është mbi 70% në këtë periudhë. Sa i përket outgoingut, mund lirisht të them se për momentin 90% të turistëve duan të anulojnë ose anulojnë udhëtimet e tyre. Daniela Vasilevska nga Oda Ekonomike e Maqedonisë shfaqi kërkesat e tyre nga qeveria, gjëjësisht Ministria e Ekonomisë, që të mos e vihet deri në ulje rapide të punësuarve në sektorin qeveritar. Kërkojmë urgjentisht të ndërmerren masat vijuese, lirimi kontributeve dhe tatimeve të të ardhurave personale 6 muaj, ulje të vëshës nga 18 në 5%, formimi fondit për zbutje të dëmeve nga COVID-19, uzime nga ME për reagim gjatë konflikteve mes klienteve, furnizuesve dhe kompanive turistike, ndryshimi programit të agjencisë për turizëm me qëllim të përgjigjes adekuate për situatën e sapo krijuar, ndryshimet e rregullores së shoqatës për mbrojtjet e të drejtave autoriale muzikore, pranimi propozimit për ndryshim të ligjit për veprimtari turistike në pjesën për siguri, vendosje e vouchereve për qendra malore për kategoritë më të prekura me validitet deri më 1 qershor të vitit 2020, si dhe mbajtjen e konferencave, seminareve, simpoziumeve brenda dhe jo jashtë. Kurse të pyetur në dikasterin e ekonomisë për kërkesat e odave ekonomike nga sektori i turizmit, ata thonë se Agjencia për promovimin dhe përkrahjen e turizmit në përputhje me kompetencat e saj duhet të bëjë një analizë të mundësive për ndryshimin e programit të punës, si dhe riallokim të fondeve të parashikuara për subvencione për organizimin e tregtisë së turizmit të huaj në fondin për turizëm në mënyrë që të kompensohen palet e interesuara. Të njëjtën duhet ta bëjnë edhe shoqatat dhe oda turistike. Shoqatat dhe odat turistike të paraqesin analizë të dëmave të shkaktuara nga anulimi i turneve, seminareve, konferencave dhe shitjes së aranjmaneve dhe të njëjtat i paraqesin pran trupit koordinues, i cili tashmë është i formuar dhe është i përbër nga përfaqësues të Ministrisë së Ekonomisë, Agjencisë për promovimin dhe përkrahjen e turizmit, si dhe të gjitha odave dhe shoqatave, duke patur parasysh që disa nga masat kanë të bëjnë me lehtësimin e taksave. Është e obligueshme që Ministria e Financave dhe Ministria e Kulturës të bëjnë një analizë të kërkesave të rregullores së shoqatave për mbrojtjen e të drejtave muzikore të autorit SHMDMA. Sa i përket masave që janë drejt për drejt kompetence Ministrisë së Ekonomisë, ata deklarojnë se ekonomia e turizmit do të ketë mbështetje maksimale nga ta. Sa i përket propozimit për sigurimin e aranjmaneve që i pranueshëm dhe i njëjtë, është para parë në ndryshimet në ligjin për veprimtari turistike.